Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni I mesditës këtu në Top Channel. Një sherr banal me disa të rinjve në qendër qytetit të Bulqizës I kushtoi jetën një 21 vjeçari. I riu Arlin Pasha mori plagë thike të cilave nuk u mbijetoi dot dhe humbi jetën rrugës për në spital. Forcat e policisë u vunën djegjet autorit duke ngritur kështu postbllokje në Bulqizë për gjetur atë të identifikuar. Tashmë policia po heton edhe shkaqet e vrasjes. Të dhënat e para flasin se autori është një person me çrregullime mendore dhe sjellje të dhunshme. Ai ka qelluar me thik të riun gjatë një debati në mes të rrugës. 21 vjeçarin e kanë ndihmuar kalimtarët, të cilët e dërguan pranë spitalit për plagët ishin shumë të rënda dhe I morën jetën. Ndërkohë, së fundi mësohet se policia e Bulqizës pas rreth një ore 30 minuta në ndjekjet e autorit ka bërë të mundur kapjen dhe arrestimin e tij, I cili shkaktoi vdekjen e 21 vjeçarit që humbi jetën gjatë transportimit për në spital. Prej 2 ditësh vjen operacioni për ndalimin e një grupi personash të cilët janë të akuzuar për vjedhje me anë të tatimit mbi vlerën e shtuar. Aksioni është në vijim ndërsa janë zbardhur edhe emrat e ndaluarve në pritje të një reagimi zyrtar nga policia e Tiranës, por edhe prokuroria. Le të lidhemi tani direkt me gazetarin e Top Channel Andi Bora për të mësuar më shumë. Andi, përshëndetje, cilat janë të rejat e këtij aksioni? Përshëndetje Ardi, mbrëmjen e djeshme policia ka arrestuar 15 persona, kryesisht kanë qenë biznesmen dhe administrator të disa kompanive. Këta persona dyshoheshin se kryenin falsifikime me faturat e tatimit të vlerës së shtuar, pra me ato çfarë ne I quajmë faturat e TVSH-s, dhe përpasoj ka shkaktuar buxhet të shtetit një dëm prej disa miliona euro. Duke qenë se këta përdorin fatura të falsifikuara, ata rimbursoheshin për vlera të cilat nuk ka qenë reale. Ky hetim ka qenë I shtrirë në disa muaj dhe zhvilluar nga sektori I antikrimit ekonomik në policinë e Tiranës dhe arrestimet janë bërë për llogari të prokurorisë. Ndërkaq emrat e të arrestuarve deri më tani janë Besnik Pelivani, Astrit Lala, Agji Sala, Ilia Dimo, Ardian Beko, Mihil Ndreca, Shkëlqim Prodani dhe Shpresa Joanidi, po ashtu ka rënë në pranga edhe Fatmir Firi, Pajsor Buzi, Vangjush Mbirqe, Rabi Kurti, Riza Roshi, Rapo Budini dhe Albert Ahmedi. Pra, si që thash pak mirë, ta persone janë kryesisht biznesmen të disa kompanive. Megjithatë, deri më tani shumë pak të dhëna janë bërë publike, por Top Channel ka mësuar se personat të tjerë janë shpallur në kërkim në kuadër të këtij operacioni. Kujtojmë se 2 muaj ky aksion I policisë vjen në kuadër të kundër informalitetit që ka ndërmarrë qeveria dhe që fokusin e riktheu përsëri në muajin korrik të këtij viti pas aksionit të madh që bëri në vitin 2015. Kujtojmë se vetëm 2 muajt e fundit ka pasur një sër personash të cilët janë arrestuar, proceduar penalisht, janë mbyllur biznese për shkak sepse këta kishin shmangur detyrimet tatimore dhe për mos lëshim të kuponit tatimor. Aksioni kundër informalitetit pak ditë më parë vuri në pranga dhe 8 persona të cilët këta kishin falsifikuar biletat e urbaneve dhe kanë qenë kryesisht administrator të disa kompanive të linjave urbane në Tiranë. Gjykata për këta dha masën arrestit me burg për 2 dispečer, ndërsa për personat e tjerë u dha masa arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje. Andi, deri tani prokuroria dhe policia nuk kanë nxjerrë një reagim zyrtar. Kur pritet ndodh kjo? Ende nuk ka një njoftim zyrtar dhe ende nuk ka një njoftim se nëse policia, prokuroria do të dalin me një deklaratë apo konferencë për shtyp për aksionin që ata kanë ndërmarrë. Pra ne jemi në pritje nëse do të ketë një njoftim tjetër. Patjetër, të falenderoj për këto informacione të drejtë për drejta nga Drejtoria e Policisë së Tiranës. Ishim me gazetarin Andi Bora. Raporti finali OSB Odiri tregon problematikën e 30 qershorit. Zgjedhjet cilësohen me pak kujdes për interesat e elektoratit, ndërsa konfrontimi politik çoi në pasiguri ligjore. Shumë vendimet administratës zgjedhore u morën me objektiv politik, ndërsa ka dyshime për rritjen fiktive të votuesve. Ata që punonin në administrat u përballën me presione direkte. Raporti jep edhe rekomandime. OSB Odir publikoi raportin final të zgjedhjeve lokale në Shqipëri dhe problematikën e shfaqur në një dokument me 34 faqe. Zgjedhjet lokale të 30 qershorit u mbajtën me pak kujdes për interesat e elektoratit. Opozita vendosi të mos marrë pjesë dhe qeveria vendosi të mbajë zgjedhje pa të. Në klimën e një bllokimi politik dhe të polarizimit, votuesit nuk kishin zgjedhje kuptim plot midis opsioneve politike. Në 31 nga 61 bashki, kandidatët për kryetar garuan pa kundërshtar. Kishte pretendimet besueshme për qytetarët që po bënin presion nga të dy palët.
Konfrontimi politik çoi në pasiguri ligjore dhe u morën shumë vendime të administratës zgjedhore me objektiv politik për të siguruar zhvillimin e zgjedhjeve. Votimi u zhvillua në përgjithësi në mënyrë paqësore dhe të rregullt dhe numërimi u vlerësua pozitivisht në përgjithësi, megjithëse disa procedura nuk janë ndjekur gjithmonë si duhet, thuhet në raport. OSBE-u vlerëson se dita e zgjedhjeve ishte përgjithsisht paqësore me gjithë tensionet dhe përplasjet e izoluara nga një numër i vogël. Votuesve jo gjithmonë ju kontrollua gjurma e bojës, apo jo gjithmonë u shenjua me bojë përpara dhënies së fletës së votimit. Në listat e zgjedhësve u konstatuan nënshkrime dukshëm identike që janë prove votimit me përfaqësim nga të tjerë. Në listë janë nënshkrime identike për llogaritë të disa personave, apo mos shenjimi me bojë, ngre dyshimin e madh se numri i votuesve është rritur artificialisht nëpërmjet votimit të një personi në emër të disa të tjerëve. Qytetarët, sidomos ata që punonin për administratën publike, u përballën me presione direkte dhe indirekte për të shfaqur preferencat e tyre politike, theksoi raporti. OSBE ofron rekomandime për të mbështetur përpjekjet për të çuar më tej procesin zgjedhor në Shqipëri, në përputhje me angazhimet e organizatës dhe detyrimet dhe standardet e tjera ndërkombëtare për demokratizimin e zgjedhjeve. Rekomandimet kanë të bëjnë me angazhimin e palëve në një dialog gjithëpërfshirës mbi reformën zgjedhore, garantimin e të drejtës së zgjedhësve për zgjedhje të lira, eliminimin e problemit të gjatë të keqpërdorimit të burimeve administrative, forcimin e pavarësisë dhe paanshmërinë e administratës zgjedhore dhe gjyqësorit dhe hetime efektive të shkeljeve elektorale. OSBE kërkon që autoritetet e partitë politike duhet të marrin masa për të eliminuar problemin e keqpërdorimit të burimeve administrative gjatë dhe midis zgjedhjeve, si edhe të ndërmerren hapa që votuesit të mos kenë presion për të marrë pjesë në mitingje apo që të votojnë për një parti specifike. Po ashtu kërkohet garantimi fshtetësisë së votës, formulë alternative e emërimit të anëtarëve të administratës zgjedhore në mënyrë që të rritet besimi në publik, si edhe pavarësia dhe paanshmëria e KQZ-s dhe gjyqësorit. Institucioneve ligjzbatuese u kërkohet që të hetojnë në mënyrë të kujdesshme, të shpejtë e transparente të gjithë pretendimet për shkelje të ligjeve zgjedhore. Qeveria duhet krijojë një procedurë që t'u jap mundësinë punojësve të administratës publike që të raportojnë presione politike që mund të jenë bërë në lidhje me vendet e punës. Këta persona duhet kenë mbrojtje të plotë të garantuar nga ligji, thuhet në dokument. Pak minuta më parë, kryeministri Edi Rama reagoi për raportin e OSBE-ut. Lidhemi me gazetaren Elda Menga në këto momente. Përshëndetje Elda, cili ishte reagimi i shefit qeverisë? Të përshëndes Ardi, në reagimin e tij të parë, kryeministri Edi Rama ka kritikuar qëndrimin dhe leximin që opozita jashtëparlamentare ka bërë këtij raporti, duke dhënë edhe një opinion të tij mbi raportin përfundimtar të OSBE-ut. Sipas kryeministrit Edi Rama, përpjekja për të ngritur një furtunë në got ujë mbi raportin e OSBE-ut është e kotë, e gabuar dhe e dëmshme për vendin, e në radhë të parë për opozitën jashtëparlamentare sipas tij. Raporti, sipas kryeministrit, ka certifikuar zgjedhjet si krejt legjitime, duke dhënë edhe rekomandime për reformën zgjedhore. E pikërisht për këtë reformë zgjedhore, kryeministri Edi Rama i ka bërë ftesë edhe opozitës jashtëparlamentare për të bashkëpunuar dhe të dialoguar dhe për ta përmbyllur me sukses reformën para zgjedhjeve të 2021-shit. Ardi. Elda, kur pritet kemi një reagim nga drejtuesit e opozitës jashtëparlamentare, zoti Basha, zonja Kryemadhi? Zyra e shtypit e Partisë Demokratike ka njoftuar një dalje për media të kryetarit të Partisë Demokratike në orën 12:30. Ndërkohë, nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ende nuk kemi një njoftim se kur do të ketë një dalje nga ana e zonjës Kryemadhi, por një opinion paraprak dhe qëndrim paraprak mbi raportin. Ardi, është dhënë nga opozita jashtëparlamentare një ditë më parë, aty kur sekretari i Partisë Demokratike i përgjithshëm Gazmend Bardhi dhe numri 2 i LSI-s Petrit Vasili thanë se me njerë pasi doli raporti që ky raport rrëzon zgjedhjet moniste të mazhorancës dhe zgjidhja e vetme janë zgjedhjet e lira dhe demokratike. Elda Menga, të falenderoj për këto informacione të drejt për drejta në edicionin e mesditës. Top Channel do t'ju tregoj tani dokumentin me cilin inspektorët dhe ekspertët e pesticideve që njohin shumë mirë ligjin, një vit më parë bën bllokimin e kimikatit Silicon Mix, gjithsej 4600 litra. Por disa muaj më vonë, me anë të një urdhri direkt të ish-ministrit Peleshi, kjo sasi e madhe kimikatit pa regjistruar në asnjë nga listat e pesticideve apo plerave është lejuar që të shitet. Letra e Peleshit justifikon se Silicon Mix është ple kimik për gjithë fermerët e kanë përdorur si insekticid. Rudina Muça. Silicon Mix nuk është ple, por insekticid.
që shërben për të shfarosur insektet e qershive në prag të vjeljes. Po? Edhe eliminon morrin këta. Më shumë anon të krimit e morrit. Top Channel ka siguruar proces verbalin e bllokimit të silikon mixit të realizuar nga inspektorët e autoritetit kombëtar të ushqimit. Pleu silikon mix i pasqyruar me etiket me emërtimin EC Fertilizers nuk rezulton në listën e tipave të plerave EC Fertilizers të miratuara nga BE-ja, sipas shtojcës numër 1 në vendimin e Këshillit Ministrave 774. Nuk përmbush të gjitha kërkesat për etiketimin sipas dispozitave të ligjit për plerat. Sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, bllokimi i 4600 litrave silikon mix nuk u kundërshtua nga furnizuesi. Të gjitha veprimet dhe aktet janë kryer në praninë e operatorit të biznesit, i cili në asnjë akt nuk ka shprehur kundërshti, por i ka firmosur. Silikon mix, ky kimikati i dyshimt, nuk është pjesë e plerave EC Fertilizer dhe kjo verifikohet fare lehtë me VKM me numër 774 të vitit 2012. Mashtrimi në etiketim e pranon edhe vetë furnizuesi. Po sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit në 6 nëntor të 2017-s, operatori i biznesit kërkon të kryer analizën e plehut për regjistrim në regjistrin kombëtar të plerave. Pavarësisht kësaj, me urdhër të ish-ministrit të bujqësisë Niko Peleshi, 4600 litra silikon mix hidhen përsëri në treg, sikur të ishte ple EC Fertilizer. Bllokimi i silikon mixit nuk është bërë konform legjislacionit në fuqi për importimin dhe vendosje në treg të plerave EC Fertilizer, pasi kjo kategori nuk i nënshtrohet regjistrimit sepse është në qarkullim i lirë. Dritan Sadikaj, pedagog pranë Universitetit Bujqësor të Kamzës dhe njohës si mirë i silicit, thotë se për të kuptuar se çfarë silikon mix, institucionet përgjegjëse duhet të analizonin atë. Ky është një produkt që përmban elementë ushqyes mineral përbimat. Preferuar përmbajtjes, ky produkt mund të konsiderohet produkt për ushqimin e bimëve. Po si shpjegoni faktin që fermerët e përdorin atë si insekticid? Që përdorimi i tij si insekticid thash është një përdorim alternativ i cili duhet shpjeguar se si ndodh. Dhe duhet shpjeguar si? E para duke bërë prova. Nëse produkti vërtet e bën këtë rol, pra nëse vërtet vepron si insekticid. Nëse vepron si insekticid, kush është baza? Kush është mekanizmi i veprimit? Si ky produkt arrin që ta vrasë insektin? Dakor, pra kjo është le të themi një punë eksploruese që duhet bërë mbi produktin. Urdhëri Niko Peleshit për të risjellë në tryezën tonë silikon mixin dhe zbatimi i këtij urdhëri nga autoriteti kombëtar i ushqimit janë veprime në kundërshtim të plot me legjislacionin në fuqi. Tregtimi i kimikatit të rrezikshëm silikon mix tashmë po hetohet nga prokuroria. Është përkujtuar sot shenjtërimi Nën Terezës në kishën katedrale të Shkodrës, është mbajtur një meshë e veçantë kushtuar shenjtores. Kisha katolike në Shkodër ka përkujtuar 3 vjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës. 10 besimtar morën pjesë në meshën e shenjtë që u mbajt në katedralen e Shën Shtjefnit, e më pas u organizua dhe procesioni tradicional. Me këngë e lutje, besimtarët parakaluan nëpër rrugët kryesore të qytetit për të ndalur më pas në qendër të Shkodrës, aty ku ndodhet dhe busti shenjtores. Leopold Shkreli është një moshuar që prej vitesh çdo ditë kujdeset për bustin e Nën Terezës dhe në këtë ditë të shenjtërimit u falenderua edhe nga Kisha Katolike për kontributin e tij. Duke bërë apel që Nën Tereza të jetë një shembull në jetën tona, famultari Dom Vlash Palaj u ndal në problemet e shumta që po kalon shoqëria jonë, nga mungesa e dashurisë për njëri tjetrin tek krimet dhe abortet. Por nga ana tjetër ajo nuk ka dashur kurrë që na të gëzojmë për të, por atë që ajo e përvetsoj dhe e bani pjesë të shpirtit të jetës së saj. Atë dëshiron që çdo njëri prej nesh ta ketë gjithmonë përparasysh. Shkodra ka një lidhje të fortë me Nën Terezën pasi familja e saj për disa kohë jetoi në një prej lagjeve tradicionale, ndërsa vetë shenjtoria pas komunizmit e vizitoi disa herë këtë qytet. Në 1993, Nën Tereza shoqëroi dhe Papa Gjon Palin II gjatë vizitës së tij në Shkodër.
Këtë vit më shumë shqiptar kanë pushuar në Turqi. Shifrat e agjensive turistike tregon një rritje me më shumë se 11% krahasuar me vitin e kaluar. Turqia vijon të kryesoj si destinacioni turistik më i zgjedhur nga shqiptarët. 7.020 shqiptar më shumë kanë shkuar për të pushuar në teritorin turk brenda 7 muajve janar-korik, krahasuar me 2018-ën. Për këtë vit, deri në korik, kanë shkuar për të pushuar 71.114 shqiptar, 11% më shumë se në vitin e kaluar. Antalya dhe vendet përreth që ofron Turqia ke Merbelek e të tjera, ka qenë gjithmonë në kërkesa kryesore nga klientët shqiptar për pushimet verore. Kemi qenë në Stamboll, në Turqi. Si ju duket? Shumë e mirë është, sepse dhe e lirë dhe ka diversitet. Kam shumë qejf Turqinë. Në Turqi është goxha interesant me resorte dhe me gjitha dhe është mirë. Paketa turistike që ofrojnë resorte turke me çmime ekonomike po tërheqin çdo vit më shumë shqiptarët larg vendit të tyre. Klientët shqiptar preferojnë që t'i kenë paketën e kompletuar, duke filluar fluturimi, transfertën, akomodimin, shërbimin me all inclusive që ofron 3 vakte të pijet dhe në momentin kur rezervojnë nuk kanë kosto ekstra. Pushimet në Turqi janë edhe më të përshtatshme për familjarët, tregon Florizani, antarja e Unionit Turistik Shqiptar, pasi ka plot aktivitete për fëmijët e në këtë mënyrë vetë prindërit çlodhen plotësisht. Në Turqi, fëmija e parë dhe ndoshta në disa hotele, fëmija e dytë akomodohen falas, akomodimi dhe shërbimi all inclusive, plus që ofrojnë facilitetet e ndryshme si nga aktivitetet e ndryshme për fëmijë, duke lënë edhe një babysitter ose animatore për 2-3 orë që të mbajë fëmijët dhe kjo i krijon një facilitet dhe një pushim total. Dy senatorët amerikanë që qëndruan në Prishtinë deklaruan se Kosovën dhe Serbinë e presin vendimet vështira drejt marrëveshjes përfundimtare. Ata thanë se sakrifica ndonjëherë është e nevojshme për t'i normalizuar marrëdhëniet mes dy shteteve. Alberta Ashani. Vendimet të vështira për Kosovën dhe Serbinë në marrëveshjen finale ka paralajmëruar senatori amerikan Chris Murphy. Murphy ka thënë se të dyja palët duhet ta kuptojnë se sakrifica ndonjëherë është e nevojshme për t'i normalizuar marrëdhëniet mes dy shteteve. Këto mesazhe ai së bashku me senatorin tjetër Ron Johnson u ka përcjell presidentit Hashim Thaçi, përfaqësuesve të subjekteve politike dhe pjesëtarëve të shoqërisë civile, dhe të njëjtat ka thënë se do t'ia përcjellin edhe Beogradit. And we hope that both sides Ne presim që ky dialog të jetë i qartë dhe produktiv dhe shpresojmë që të dyja palët të kuptojnë që ndonjëherë sakrifica është e kërkuar për t'i normalizuar marrëdhëniet mes dy shteteve në mënyrë që të dy shtetet arrisin ekonominë. Arritja e një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë do të ketë impakt pozitiv në ekonomi dhe benefite politike për të dyja shtetet. Do ta bëjmë këtë mesazh të qartë në Beograd, ashtu siç e kemi bërë këtu sot. Dërsa senatori Johnson është shprehur se arritja e marrëveshjes përfundimtare është qelësi i së ardhmës, andaj janë bërë pjesë e tij për t'i mbështetur njerëzit e rajonit, Kosovës e Serbisë. We really do want to see Unë dhe senatori Murphy jemi këtu për të treguar mbështetjen tonë të fortë për njerëzit e Kosovës dhe rajonit. Ne me të vërtet duam ta shohim këtë rajon si sukses të botës. Çdo qenie njerëzore dëshiron të ketë paqe, siguri, të rrisë familjen dhe të ketë perspektivë. Dhe besoj se rruga e vetme për të arritur këto është përmes besimit të qeverisë në ligje dhe mbrojtjes së pakicave. Pak ditë para vizitës së senatorëve amerikan, SBA-t emëruan zëvendësdim sekretarin e shtetit amerikan Matthew Palmer, përfaqësues të posaçëm të SBA-ve për Ballkanin Perëndimor. Palmer do të ketë rol kyç në fuqizimin dhe angazhimin diplomatik amerikan në mbështetje të paqes dhe stabilitetit në Ballkan, i cili po ashtu tha se synimi i tij është i kthejë sa më shpejt Prishtinën dhe Beogradin në tryezën e bisedimeve. Kosova pritet të hyjë në zgjedhje me 6 shtator e qeveria e ardhshme çështjen e parë për diskutim do ta ketë rifillimin e dialogut dhe presionin për mbajtjen apo heqjen e masës mbrojtëse. Derisa pala serbe qartë ka deklaruar se nuk e do vazhdimin e dialogut pa heqjen e masës. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Kryeministri britanik Boris Johnson pësoi një tjetër disfat të mërkurën
Kur ligjvënësit britanik të partisë të tij dhe të opozitës miratuan një projekt ligj që ndalon planin për shkëputje nga Bashkimi Evropian muajin tjetër pa një marrëveshje. Dhoma e Komunëve miratoi me 329 vota pro dhe 300 kundër një projekt ligj që mund vonoj shkëputjen nga BE-ja për 3 muaj në mënyrë që të arrihet një marrëveshje e re mbi kushtet e ndarjes. Projekt ligji kalon tani në Domën e Lordëve ku pritet përballet me taktika vonuese. Deputetët pro Brexitit janë betuar të përdorin manovra procedurale për të bllokuar miratimin e masës ligjore me fjalime të gjata derisa të skadojë afati miratimit. Kryeministri Johnson thotë se Britania e Madhe duhet shkëputet nga BE-ja më 31 tetor me ose pa marrëveshje. Ai bëri thirrje udhëheqësit të laboristëve të opozitës, Jeremy Corbyn, të mbështes një propozim për zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme më 15 tetor. Të mërkurën më herët kryeministri tha para parlamentit se nuk ka alternativë tjetër përveç se të zhvillojë zgjedhje të reja pasi një grup ligjvënësish ja morën situatën nga duart lidhur me Brexitin. Uragani Dorian shkaktoi 20 të vdekur në ishujt Bahamas dhe la pas një shkatrim të madh. Ishujt që deri dje ishin parajsa turistike sot janë shndërruar në ato që mediat i quajnë parajse humbur. Pasi shkaktoi 20 vdekje në ishujt Bahamas dhe la pas një vazhdim shkatrimesh, uragani Dorian i forcuar sërish në stuhi të kategorisë 3, po i drejtohet Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Banorëve nga Georgia deri në Virginia u është kërkuar të dëgjojnë me kujdes këshillat e autoriteteve, ndërsa uragani po lëviz ngadalë drejt veriut. Mësohet se disa pjesë të Charlestonit në Karolinën e Jugut janë përmbytur tashmë dhe situata po vjen duke u përkeqësuar. Dorian u dobësua pasi preku tokën në Bahamas, por tani ka marrë hovë sërish me era që mbrin shpejtësinë 185 km/h. Stuhia i goditi ishujt më një shtator me të gjithë forcën e saj, shpejtësia e erës në atë rast mbriti 298 km/h, më e larta e regjistruar ndonjëherë në kohën kur një uragan zbret në tokë. Për 2 ditë rresht, Dorian u lëshua me të gjithë furinë e tij mbi ishujt e Abacos dhe Grand Bahama në veri të archipelagut, kryeministri të cilit e përkufizoi si një rëm prej krizave më të mëdha kombëtare në të gjithë historinë e vendit. Ai bëri të qartë se bilanci viktimave ka shumë mundësi të rritet edhe më tej. Komisioneri për çështje humanitare i Kombeve të Bashkuara Mark Lowcock deklaroi se rreth 70.000 njerëz kanë nevojë të menjëhershme për ndihmë në Bahamas. Ndihmat urgjente përfshin strehimin, ujin e pishëm, ushqimet dhe ilaçet. Një epidemi e pazakont fruthi ka përfshirë Zelandën e Re, njëmi raste janë konfirmuar që nga janari dhe autoritetet janë alarmuar nga rikthimi agresiv i sëmundjes. Zelanda e Re po përballet me një epidemi masive fruthi prej së cilës njëmi raste janë konfirmuar deri tani. Shifrat i bëri publike Ministria Vendase e Shëndetësisë që sqaroi se ato janë regjistruar nga periudha 1 janar deri më 5 shtator. Sëmundja jashtëzakonisht ngjitse dhe potencialisht vdekjepruese është rikthyer me forcë në disa vende të zhvilluara, pavarësisht vaksinimit efikas dhe të disponueshëm. Në gjithë globin, numri i rasteve është katërfishuar gjatë 3 muajve të parë të 2019 në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, thot OBSH-ja. Në Zelandën e Re, shpërthimi i sëmundjes është përqendruar kryesisht në qytetin më të madh të vendit, Auckland, ku janë konfirmuar 877 raste. Zyrtarët e shëndetësisë lëshuan një deklaratë përmes së cilës bënin thirrje për vaksinimin e çdo personi nga mosha 1 deri në 50 vjeç nëse nuk është vaksinuar. Drejtuesja e Qendrës Këshillimore të Imunizimit, doktoresha Nikki Turner, e cilësoi gjendjen mjaft shqetësuese, por edhe të trisht dhe zhgënjyese, sepse sipas saj gjithë kjo situatë ishte e parashikueshme dhe mund të parandalohej. Platforma e YouTube-it është gjobitur me $170 milion për shkelje të privatësisë së fëmijëve online. YouTube është gjobitur me $170 milion nga një rregullator amerikan për shkelje të ligjeve për privatësinë e fëmijëve. Google, i cili e ka në pronësi gigantin e internetit, pranoi ta paguante gjobën pas një ujdie të arritur me Komisionin Federal të Tregtisë. Akuza që rëndon mbi kompaninë është grumbullimi të dhënave të fëmijëve nën moshën 13 vjeçare pa miratimin e prindërve. Komisioni u shpreh se këto informacione janë shfrytzuar për shënjestrimin e reklamave për të miturit, çka bie ndesh me aktin për mbrojtjen e privatësisë së fëmijëve. Nuk ka justifikim për shkeljet ligjore të kryera nga YouTube, deklaroi kreu i këtij komisioni, Joe Simmons. Ai shtoi se fillimisht Google-i kishte refuzuar të pranonte se disa me në YouTube i drejtoheshin fëmijëve. Megjithatë, në prezantimet e bëra përpara klientëve të biznesit, kompania duket se ka paraqitur një tablo krejt tjetër të situatës. Duke ilustruar këtë me një shembull konkret, Komisioni Federal Tregtar u shpreh se YouTube i ka thënë kompanisë Mattel se është lider në qasjen e fëmijëve të moshës 6 deri në 11 vjeçare në krahasim me kanalet kryesore televizive.
Përndeshjet e eliminatoreve të Europianit 2020 sot në fush zbresin Spanja, Italia dhe Zvicra. Nisi sot se i të ndeshjeve të radhës së kualifikuese me madhe për sfidët e radhës të Holandës. Në 12 muajt e fundit të dy skuadra janë përballur 3 herë duke